Në këtë video do të trajtojmë zhvillimin e përgjigjeve të pyetjeve 8 deri 13 të dhëna në provimin e lirimit të lëndës matematik zhvilluar në qershor të vitit 2023. Pyetja 8. Shkrimi i numrit 25 që shumëzon 0.00001 në trajt shkencore është një prej këtyre alternativave. Pra këtu kemi një veprim midis dy numrave, po bëhet fjalë për shkrimin në trajt shkencore të përfundimit që del nga ky prodhim. Pra, po e rishkruaj edhe një herë si veprim. Mund të kryesh e veprimi direkt dhe pastaj të kalonim trajt shkencore, unë preferoj të paraqis ta dy faktor në trajt shkencore. Pra 25-ën e kam paraqitur si 2.5/10 dhe 0.00001-in e kam paraqitur si 1 shumëzim 10 në fuqi minus 5. Mëtej, krye veprimet midis numrave 2.5/1 dhe midis fuqive 10/10 në fuqi minus 5. Kujtoj që 10-a është duhet parë si 10 në fuqi të parë, pra me eksponent 1. Nga kryerja këtyre veprimeve do të marrim 2.5/10 në fuqi minus 4. Pra mund të themi që alternativa e sakt është alternativa C. Ushtrimi 9, sa është rënja katrore e 50% të numrit 288. Fillimisht shikojmë këtë pjesën e fundit, pra 50% të numrit 288. 50% është gjysma, pra gjysma e numrit 288 është 144 dhe në fund të fundit ne po kërkojmë të gjejmë sa është rënja katrore e 144-s. Në këtë rast nuk ka nevojë për makinë llogaritëse, duhet mbajtur mend një rënë katrore 144-s, e cila është 12, pra alternativa e saktë është alternativa A. Ushtrimi 10. Diagonalet e çdo rombi janë alternativa A, të barabarta dhe pingule, alternativa B, të barabarta dhe përgjysmojnë njëra tjetrën, alternativa C, të barabarta dhe jo pingule me njëra tjetrën, alternativa D, përgjysmojnë njëra tjetrën dhe janë pingule. Në ushtrimet të gjithë jemi të, nga ushtrimet jemi të familiarizuar me figurën e rombit, përgjithsisht në kjo figurë nuk është se dallojmë diagonale të barabarta, përkundrazi ato kanë një diferencë me njëra tjetrën. I vetmi rast i rombit që ka diagonale të barabarta është kur ai prezantohet si katror, sepse katrori në fund fundit është një romb. Por këto pohime janë dhënë në një mënyrë të tillë që kërkojnë vërtetësinë në të gjitha rastet. Pra, kur thuhet të barabarta dhe pingule, ne duhet kuptojmë që në të gjitha rastet e rombit, të çdo figure, ne do t'i kemi diagonale të barabarta dhe pingule. Pra, edhe një rast i vetëm, sikur të mos e pranoj këtë gjë, bën që pohimi të bjerë poshtë. Prandaj, fjala të barabarta rrëzohet si në pohimin A, edhe në alternativën B dhe në alternativën C. Pra, këto tre alternativa nuk mund të funksionojnë si përgjigje të këtij ushtrimi. Mbetet të qëndrojmë tek D-ja, ku thuhet që diagonalet përgjysmojnë njëra tjetrën, diçka që është e vërtetë, sepse rombi në fund të fundit është një paralelogram dhe kjo është një veti që trashëgohet nga paralelogrami, dhe janë pingule. Është e vërtetë që diagonalet e rombit janë pingule, nuk po rrim këtu ta vërtetojmë sepse s'është vendi, por alternativa e saktë e këtij ushtrimi është alternativa D. Ushtrimi 11, vlera e thjeshtuar e shprehjes 4 në fuqi të dytë mbi 2 në fuqi të katërt është një prej këtyre alternativave. Atëherë le të kryejm veprimet tek shpreha tonë. Kemi raportin e dy fuqive dhe që të bëhen veprime me fuqitë, sidomos raporti dhe prodhimi, duhet t'i kenë bazat e njëjta. Pra, mbetet që ta shprehim bazën e numërusit në një formë tjetër më të përshtatshme, dhe në këtë rast do ishte 2 në fuqi të dytë. Pra, të gjitha numrat e tjerë po i le ashtu si kanë qenë, dhe 4 po e ndryshoj dhe po e paraqis si 2 në fuqi të dytë. Tani në numërusin e thyesës së re kemi fuqinë e një fuqie, e cila llogaritet duke shumëzuar eksponentët, pra më tej do të marrim 2 në fuqi të katërt
bit 2 në fuqit 4, që pas të jeshtimit, do të marim si përfundim numrin 1, gjë që do të thot që alternativa e sakt është alternativa B. Ushtrimi 12, drejtza A dhe B në skicën e më poshme janë paralele. Bazuar të këtë dhenat, gjeni vlerën e x-it. Atere, nga kjo skicë shikojmë që kemi dy drejtza paralele, A dhe B, dhe një prerse. Dhe kemi masat e dy këndeve të dhena me praninë e x-it. Pra këtu kemi masën x plus 20 në gradë dhe këtu kemi 3x në gradë. Duke shfrytëzuar në njohuritë që kemi për këndet që krijohen nga drejtat paralele dhe prerëse e tyre, ne mund të zbulojmë përgjegjësin e këndit me masë 3x, i cili do të gjendet pikërisht në këtë pozicion. Pra, nga masa e këtij këndi të dhënë, ne mund të kalojmë në zbulimin e masës së këndit përgjegjës, i cili është i bashkëmbështetur me këndin që ka vlerën x plus 20 e paraqitur në gradë. Pra, duke qenë tani si këndet të bashkëmbështetur, ne këta mund t'i mbledhim dhe shumën e tyre ta kemi 180 gradë. Pra, kemi 3x plus x plus 20 baras me 180. Duke kryer veprimet, kuptojmë që vlera e x-it është 40 gradë dhe alternativa e sakt mbetet të jetë alternativa C. Ushtrimi 13. Mesatarja aritmetike e pikëve të marra në dy testet që kreu Tedi ishte 85 pikë. Nëse në njërin test a i ka marrë 98 pikë, atëherë sa pikë më pak ka marrë në testin tjetër? Kujdes, nuk kërkohet sa pikë ka marrë në testin tjetër, po sa pikë më pak. Po e shkruaj faktin që mesatarja e pikëve të dy testimeve është 85, duke shkruajtur të 1 plus të 2 pjestuar për 2 baras me 85. Nga këtu kuptojmë që shuma të 1 plus të 2 është 170, shumëzuam të 2 anët me 2 këtu lartë, dhe duke zvendësuar të 1-shin me pikët që ka marrë në këtë testim, pra me 98, gjejmë vlerën e pikëve të testimit të dytë, që do të ishin 72. Atëherë, na kërkohet sa pikë më pak ka marrë në testin tjetër, gjë që e gjejmë nga diferenca e pikëve të testimit parë me testimin e dytë, pra 98 minus 72, që del 26. Pra, alternativa e sakt është alternativa B.